Në kuadër të ekspozitës dy rrugët e hidromenës dhe me rastin e ditës ndërkombëtare të monumenteve dhe siteve, u zhvillua një takim në Muzeun Kombëtar të Fotografisë Marubi. I ftuar ishte arkitekti Skender Luzati, i cili foli për punën e hidromenës, duke e konsideruar një Michelangelo të Shqipërisë, pasi ka projektuar dhe ndërtuar rreth 100 projekte. E kanë konsideruar një Michelangelo të Shqipërisë, sepse ka projektuar, ndërtuar dhe dekoruar afër 100 objekte. Dhe relativisht nuk është gjë e vogël, por është një gjë kolosale, sidomos në limitet e vendit tonë të vogël. Ka punuar rreth 60 vjetë dhe ka krijuar objekte nga më të ndryshmet, qof banesa, qof social-kulturore, qof industriale, qof varresa, e gjithçka. Në studimin urbanistika e arkitektura e qytetit të Shkodrës, Luzati ka dedikuar një vend të veçantë aktivitetit të hidromenës dhe ka hapur ekspozit personale mbi arkitekturën e hidromenës, fillimisht në Galerinë Kombëtare të Artit dhe më vonë më të plotësuar në qytetin e Shkodrës.